Policia e qarkullimit rrugor e qytetit ka vjuar edhe mbrëmën e së shtunës kontrollin drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Përgjatë gjithë natës, uniformat blu kanë kontrolluar dhjetra drejtues automjetesh, ku kanë arrestuar 8 prej tyre, të cilët pas testit të kryer kanë rezultuar se kanë konsumuar alkool tej normave të lejuara. Ndërkohë, të premten në pranga për të njëjtat arsye kanë edhe 5 persona të tjerë. Drejtues të policisë rrugore bëjnë me dije se kontrollet do të vijojnë jo vetëm në fundjavë por edhe gjatë ditve të tjera në kuadrë të masave për rritjen e sigurisë rrugore dhe shmangin e aksidenteve.